Shumë pyetje, disa qytete, disa institucione, një qëllimi vetëm të drejtat e LGBTI. Vetpranimi është një proces i gjatë dhe shumë i vështirë, por në momentin që ti pranon të duash veten tënde, atëherë mund të përballosh çdo sfidë dhe vështirësi që mund të sjellë jeta. Pranimi i vetes ashtu siç je është një akt lirie. Ky akt lirie ka kostot e veta, por më ka ndihmuar të dua veten time akoma më shumë. Ne jemi të gjithë fëmijët e dikujt dhe kemi të gjithë të drejtat barabarta si qytetarë të këtij vendi. Liria në një kuptim më të gjerë është aftësia e gjithkujt për të vepruar e menduar me vetvendosje të plotë. Është mundësimi kushteve që qenia njerëzore të veprojë sipas zgjedhjeve të veta, edhe fal të drejtave të njohura nga ligji. Të vepruarit pa shtrëngime, sipas dëshirave, pa lënduar të tjerët, është një domosdoshmëri dhe e drejtë legjitime. Asgjë nuk ka ndryshuar, ata mbeten fëmijët tuaj.